Erdhëm këtu. Unë vi nga Dibra dhe për t'iu bashku gjithmonë protestës, mirëpo, duket se nuk e kanë kuptu Dibra. Duhet të vinë pensionistët, ankohen, nuk kemi, s'kemi, po se vini në kafe, ju lutem shumë. Të vini të bëni protestoni, protestoni në Tiranë, se këtu është qeveria, nuk është Dibër. Ju bëj thirrje të gjithëve se timonin e ka humbë Edi Rama. E kemi marrë ne. Ne duhet me gjithë forcë që ne ta nxjerrim nga pushteti, ne ta marrim në dorë, ta marrim në dorë se po shitet Shqipëria. U bëj thirrje Bulqizës, Maqellarës, Burrelit, Burreli nuk vjen fare, gjithashtu edhe Shkodra. Shkodra ku është, që është që fundit që ka bo Shkodra. Të gjithë të vinë të të dalim zot vatanit. Paret tona kanë blerë në Florid tokën, jo ta shesin Edi Rama sot. Na vjen shumë keq, ju lutem shumë, siç e kemi vazhdu, dhe kështu do ta vazhdojmë derisa të largojmë nga pushteti. Të gjithëve u bëj thirrje, mos largohuni, na ndihmoni, afrohuni në protestë. Eja në protestë, eja në protestë të gjithëve. Ju lutemi eja në protestë, që të largojmë këto protagonistë poshtë që e shitën Shqipërinë. Ju faleminderit, ju dua shumë, kështu që jemi, jemi deri në fund. Përshëndetje, Zoti ju nderoftë, Zoti na nderoftë, deri në fund. Faleminderit.